Është ka qenë drejtoresh Soros Foundation, përgjigja ime është jo, dhe kjo është... është mi ke shumë ngushtë shumë ngushtë e Diramës, e? Po, sepse djali kësaj ka ndarë shpinë, Anri ka ndarë shpinë në Paris, në të njëtë në kohë që kam qenë në Paris, me Edin. Po, e vërtetë. Dhe mbas asaj Edi ka arë në Shqipëri dhe është lidhur me gjë. Janë si vëllezër. Për mendimin tim, Edi është lidhur me George Soros nga Valdeta Sala, dëmin e George. Më duket. Po kjo duket qenë në bazë lidhjeve dhe për mendimin tim fakti që George Soros ka bërë shumë dëm në Shqipëri. Aha. Përgjigja ime për këtë është jo. Qartë. Vazhdojmë le dio, kush është tjetër? Up! Okej. Okej, po patë edhe me këtë një incident, një gërvishje. Ishte gërvishtja që u nis nga ajo faktikisht, po ajo nuk duhet të papa. Po çpati kjo me ty? O Bleona. Të shi është pak kur ti ke të jepen disa favore, ti fut logikën, të thua, më intereson mua, ti bëj dëm Evi? Mos e iqë Bleonën. Apo nuk më bën dëm. Mm. Kaq. A, bëri një gabim aty. Së nuk e kuptuam të, ishte komplet e koduar, s'kjo që të tani. Pak e shumë. Fare. Po pse i thua koduar, Evi, ti e nuk e që fletë? Nuk e thash të koduar, e thash me pak fjalë, po të thoja. A, kjo është foto, le dio. A, që unë me Bleonën, dhe me thënë, kam takuar për herë parë nga Donika Barda, ajo ma prezentoj që se do në të të mërej me Trump, erdi eftova në një event. Ose ka qenë të juar me vlajnë e Donikës? Po, unë se kisha i dem fare kur më shkruajti kjo Bleona se kush ishte të të drejtën, as kisha ka i shkoj e shkëpu... Jo, për një njifja në Shqipëri, kur kam qenë në Shqipëri, po kam qenë shkëputur ka i shumë, sa që më mori pakot të shkruajti vetë, të shkruajti vetë? Po, i kisha të në Donika që t që isha unë. Edhe po, rekomandoj ty. Dhe këtë kam takuar një 3 muaj para zgjedhjeve në Amerikë. Dhe me thënë mund të ndoshta gushti 2020-ës. Dhe të them të drejtën, unë dilja her pas herë për darkë, si do mos në Shqipëri, dhe mua më argëton të. A, e ke mua Bleonën? Po. Të argëton të vërtet? Po, është galak, Bleona, po të ulesh. Po, ti nga një e faqë, besoj. Nuk e një, se mërur asë një pjesë. Se s'ka filtra asë gjëra, e ke presysh dhe sidomos kur më filluan... Po mështë pak e lodhshme? Është e lodhshme, por që është gjithashtu një, po them galat, në kuptimin që sidomos me faltoret, me politikën në Shqipëri, kjo ishte në atë kohë në Shqipëri se bëndet sa emisione me... Po këtu në klaka që, në klaka që. Po, bravo. Dhe unë për atë pjesë të them drejtën... Rikthehem prapë te Bleona, mos u largoni. Dinatore, dhe jo.